Kryeministri Edi Rama ka qenë këtë të shtu në qytetin e Durrësit, vizitë e cila ka pasur në fokus grantet e rekonstruksionit dhe rindërtimit të dëmeve nga tërmeti 26 nëndorit, që në qytetin bregdetar shkaktoi dëmet më të mëdha. Nën masa të rrepta sigurie, vizita e Ramës është shoqëruar me shtim të uniformave blu në rrugë, ndërkohë që nuk ka munguar dhe kaosi, pasi mjetet e qytetarëve nuk janë lejuar që të parkohen në vendet e caktuara, ku kryeministri i vendit zhvilloi takimet. Kryeministri Rama u ndal fillimisht në një takim të gjatë në bashkinë e qytetit të Durrësit, që është zhvilluar pa praninë e medias, ku ka marrë pjesë ministri për rindërtim Arben Ahmetaj, kryebashkiakja e Durrësit Emiriana Sako dhe prefekti i Qarkut Roland Nasto. Rama e ka cilësuar këtë takim si ndjekje të procesit të dhënjes së granteve të rikonstruksionit dhe riparimit të banesave individuale në bashkinë e Durrësit të dëmtuara nga tërmeti 26 nëndorit. Kryetarja e bashkisë Sako i ka bërë kryeministrit një rezume të punës së institucionit që ajo drejton në lidhje me procesin e rindërtimit. Ne kemi fituar kipenon në këshil bashkjak rrëth 7429 familje, të cilave jesh miratuar grante. Aktualisht kemi marrë fond për 2.1 miliard lek, dhe kemi përcil për pjesën dhe një pjesë tjetër. Shuma totale shkon tek 2.5 miliard. Kemi filluar procesin e lidhjes kontratave, që nga dita e mërkurë, deri tani janë firmosur 3270 kontrata të këti grante. Në ditën e premte të bëmë likuidimin e parë të familjeve të cilat ishin përfituese, rreth 60 milion lekë. Dhe kemi marrë gjithashtu fondin për riparimin e ambienteve të përbashkëta. Kryebashkiakja saktësoi se procesi i rindërtimit do të vijojë për rastet e dëmeve DS3 vetëm pasi të përfundojë ekspertiza e thelluar. Objektet të cilat kanë një ekspertizë të thelluar, dhe kjo është një diskutim shumë rëndësishëm, sepse kemi ankesa ose paqartësi nga banorët, për objekt që janë DS3 që kanë kaluar në ekspertizë të thelluar, kemi kërkuar një fond në KSHR-n në Ministrinë e Shtetit për ndërtimin, në mënyrë që të fillojmë të hartojmë projekt përfundimtar të detajuar për këto objekte. Sipas kryeministrit Rama, 7429 familje përfitojnë drejt për së drejti pagesat e granteve për riparimin e dëmeve të shtëpive. Qeveria do të paguaj sipas ti, një për një të gjithë panorët në nevoj për riparime të dëmeve të tërmetit. Sitë kemi filluar punën intensivisht për shpërndarjen e granteve. Dua ta nëvizoj faktin që jemi shumë vetëdijshëm se çdo ditë është shumë për njerëzit që presin të hynë në shtëpi dhe kemi bërë çmos për ta bërë procesin sa më shpejt, por ama edhe sa më mirë. Pengesa që na krijoi periudha e mbylljes ka qenë e konsiderueshme, megjithatë po e kapim pak nga pak kohën e humbur. Dhe faktikisht janë, siç e tha kryetarja e bashkisë, as më shumë as më pak po 25 milion dollar që do të shpërndahen në dorë për të gjitha familjet të cilat kanë të domosdoshme të përmbyllin riparimet në ato banesa ku dëmet janë të riparueshme. Ndërsa, në lidhje me procesin e rindërtimit, Rama tha se vendet tashmë janë përcaktuara për banesat kolektive në zonën e spitalës, ndërsa për ato individuale në vendet ekzistuese. Kemi miratuar planin e spitalës, kemi një sër godina shtira që do ndërtohen individualisht në pikat ku janë prishur, në mënyrë që familjet e dëmtuara të rikthehen jo thjesht një shtëpi të re, më të mirë dhe më të fortë, por në atë lagje ku faktikisht ju ndodhi fatkeqësia. Ndërsa më pas, kryeministri Rama u ndal në shkollën Shaqe Mazreku, që sot po rindërtohet dhe që parashikohet që vitin e ardhshëm do të jetë gati për të pritur 711 nxënësit e saj. Sipas Ramës, me një infrastrukturë moderne, me standarde më të larta të sigurisë e me kushte optimale për nxënësit e mësuesit, kjo shkollë është një nga 19 shembujt e rindërtimit nga themelet për arsimin që duam.